Mitsotakis pas fitores do jem kryeministër i gjithë grekëve. Kryeministri i ri i Greqisë Kyriakos Mitsotakis doli para popullit për të falendëruar për besimin që i dhanë për zgjedhjet e së dielës. Në fjalimin e fitores ai tha se do të jetë kryeministri i të gjithë grekërve. Unë do të jem kryeministri i të gjithë grekëve dhe do të punoj shumë për të bindur bashkëqytetarët që nuk na mbështesin, tha Mitsotakis. Jam plotësisht i vetëdijshëm në përgjegjësinë kombëtare. Unë qëndroj modest kundër akt gjykimit popullor, tha kreu i demokracisë re. Ne jemi shumë për të qëndruar të ndarë, thaj. Më tej shtoj se shoqëria dha një mesazh të qartë në favor të rritjes krijimit të vendeve të punës dhe sigurisë, dhe se transparenca dhe meritokracia do të kthehen në Greqi dhe zëri i vendit tonë në Evropë do të forcohet. Dhe nesër qielli do të jetë më i ndritshëm dhe dielli do të shkëlqej. Një ditë e re po ndodh për vendin tonë, mbylli fjalimin Mitsotakis.